Ish kryeministri Sali Berisha edhe këtë të premte në konferencën e përjafshme me gazetarët, u ndarë sërish në situatën e tensionuar në veri të Kosovës. Si pas Berishës, Rama me anulimin e mbledhjes së dy qeverive, tregoi edhe një herë që është po aq e angazhuar sa Vučić për ndarjen e Kosovës. Edi Rama tha un hesht se po pres. A ishin të lidhura këto dy veprime kundër Kosovës, njëra me tjetrën? Koincidenca flet shumë. Lidhur me vendosjen e sankcioneve nga ndërkombëtarët për Kosovën, Berisha u shpreh se përgjegjës për këtë situatë është vetëm Putini i vogël. Rama dhe Vučić po e acarojnë atë. Rama dhe Vučić po koordinojnë gjithnjë projektin e tyre të mëparshëm. Çdo ditë ka 3 ditë rresht që serbomadhi Vučić, njëri që ka vendin në Hagë për krime kundër njerëzimit dhe genocid ndaj bosnjakëve dhe shqiptarëve, flet për luftë. Për luftë, ose Albin Kurti do luftë. Ku mundoi Kosova luftë pa ushtri, një vend pa ushtri, si mundoi luftë? Për sa i përket përsëritjes së zgjedhjeve në Rogozhin, ish kryeministri Berisha theksoi se gjykata duhet të kishte marrë të pandehur Veliajin dhe Manjën. A ka logjik njerëzore të denosh 10.000, 15.000, sa mund t'jenë zgjedhësit e bashkisë Rogozhinës që votuan për manipulimin, në vend se gjykata të kërkonte dënimin si kriminal elektoral të Ulusi Manjës, Erjon Velis dhe drejtorit Burgut Rogozhinës